Sot është Krishtlindje dhe me këtë rast unë dua t'i uroj të gjithë besimtarët katolik dhe ortodoks gëzuar festën, të gjithë qytetarëve të Shkodrës gëzuar festën. E falenderoj me këtë rast artizanët që gjetën pikërisht këtë ditë, sepse koha nuk na ka mundësuar më përpara që të bëjmë atë që është pikërisht ky panair në kuadër të një projekti mbështetës që Bashkia Shkodër në bashkëpunim me Bashkimin Evropian përmes UNDP-s në kuadër të programit Reload financon në kuadër të projekteve për shërbime në kuadër të turizmit. Për mua është shumë kënaqësi që ne kemi gjetur rastin dhe mundësinë që në kuadër të një konkurimi të mund të shpërblejmë, por edhe të incentivojmë përpjekjet për të gjithë artizanët në Shkodër, duke krijuar mundësinë që përmes përdorimit të materialeve që nuk përdoreshin apo përdoren pak, të mund të krijojmë modele të reja nga këto artizan e në mënyrë të tillë të mund t'i shtojmë përmes trajnimit të vazhdueshëm, shkëmbimit të eksperiencave, njëkohësisht edhe përçimit të kësaj dije tek ata të rinjtë që do duhet ta përcjellin këtë zeje, këtë art në vazhdimsi në breza që vijnë. Kjo është me pak fjalë ajo që projekti synon. E unë jam shumë e kënaqur që një produktet e para fillojnë të shfaqen sot e do të vijojnë për gjithë fundit të vitit. E në vijim bashkë me shkollat do të punohet pikrisht për të transmituar dijet e zejeve. E ky projekt shpresojmë shumë që të mund të mundësoj edhe në vazhdimësi zhvillimin edhe ekonomik të artizanve që punojnë me duart e arta e pa u lodhur çdo ditë, e na japin mundësinë me shiu traditën, historinë e kulturën e njëkohësisht mi dhanë një vlerë ekonomisë tonë lokale. Unë du me falenderu zotin Gjini, por të gjitha artizanët njëkohësisht. Ne jemi, atë po thoni më përpara, në Shkodër është e vetmja shoqat e cila është aktive dhe është konkuruese në të gjithë Shqipërinë. Kjo është për merit të drejtuesve, por edhe të antarëve të saj. Prandaj përgëzimet e mia, urimet e mia në këtë fund viti, e shpresoj që viti tjetër të jetë një vit edhe më i mirë kur bëhet fjalë sidomos për ju artizanët. Shkodra është një qytet që njihet ndër shekuj për prodhimtarinë e pasur të zejeve, me modele dhe dizenjo shumë të veçanta, me një teknikë dhe kulturë tipike. Si në të gjitha vendet e tjera edhe në Shkodër, këto punime artizanale kanë pasur lëkundje me uljet edhe ngritjet e saj në përshtatje me sistemet e ndryshme politike, ekonomike, të kaluara gjatë shekujve dhe deri në ditët tona. Artizanati pak dekada më parë dhe sot, nëse do duam t'i afrojmë pak vitet edhe të kuptojmë se si ka qenë ecuria. Shumë gjenerata mbajnë në kujtimet e tyre vitet të 70-90, ku në Shkodër lulëzonte një ndërmarje me rreth 5000 punëtorë në punë artistike me profesione të ndryshme, të vendosur në një linjë industriale me profil artistik, por sot artizanati po kalon kohë të vështira pasi po përballet me një treg gjithnjë dhe më shumë të dominuar nga prodhime, forma dhe modele industriale të importuara nga jashtë, duke shmangur dhe eliminuar punën artizanale dhe punimin me dorë. Dhe këtë pothuajse kemi provuar të gjithë teksa blejmë produkte jo cilësore dhe që nuk kanë lidhje me artizanatin e vërtet dhe original që zhvillohet qoftë edhe në Shkodër. Në radhë parë jam i detyruar edhe kam detyrë të përshëndes Bashkinë e Shkodrës dhe Komitetin Evropian UNDP-n, të cilët me kërkesën edhe me këmbulljen e shoqatës së artizanëve e miratuan ose si thush e fituam këtë projekt, të cilit ne ka 2 vjet që i bëjmë hizmet dhe kemi shfrytzuar mundësinë që të futemi edhe të bëhemi miqësisht me natyrën, pra me shfrytzuar mbetjet teknologjike të mundshme këtu në Shkodër. Fakti dhe rezultati ose gjaja më konkrete është në oshta diku tjetër, sekreti i artizanatit është krijimtaria, por kjo krijimtari ja përshtat projektit, ja përshtat shfrytëzimit të mbetjeve, që mbetje ka nga gjitha llojet e lëndëve të para dhe nimse, dhe që artizanët tonë që janë të mrekullueshëm, dhe unë kam aktivizuar rreth 13 vetë në projekt, dhe që kryesort janë artizanët më të talentuar të Shkodrës, sot për sot këtu në Shkodër, dhe që i njihni gjithë, që të gjithë pa përmendur emrin. Njëkohësisht kanë futur edhe ekonomista, piktora, financiera dhe menaxhera të ri, të cilët janë afru shoqatës
dhe kjo është një risi për të ardhmen e shoqatës artizanve.